Përshëndetje miqtë e mi dhe mirë se po takohemi sërish këtë të shumë pra në emisionin Kuzhina Jon. Sërish jemi tek prena, sepse prena, klinakja jon, si duket, ka mësu mirë brumcat. Edhe nuk po përtan për të gatuar për neve, edhe faleminderit prena që sërish na prite e dashur. Faleminderit se pijosh, si keni ardhë, tash për 4 herë pi bjen. Shumë faleminderit e dashur, faleminderit edhe për ftesën, edhe për që je gatshme gjithmonë me qenë me neve. Më thuj, o prena, sërish na tha që do ta gatuash një pite, por një pite pak me një mbushje tjetër, apo? Po. Me çfarë? Me kungull. Pite me kungull, në fakt i thojmë edhe kungullor. Kungullor. Pra pite me kunguj ose kungullor. Edhe këtë pite asnjëherë nuk e kemi gatuar ende. Kështu që veç puna mbare dashur. Edhe të falemderojmë shumë që sërish po gatuam për neve. Dashta ta baj këtë pite me kungull, se sezona verore tash, sezona kungujve, këtë... I ke mbjell në kopsh apo e bleve, sepse ja ke përmend herën e kalume që kopshis është bërë mirë. Jo, laj, sa shë kam bleve se në kopsh. Po, nuk e ke mbjell në kopsh. Por me gjitha, dikush e kam mbjell. Po, a i mbash që sa po. I kopshit është. Përshat, po ta shef. Më thuj, kungu i ti bën me krip apo me sheqer? Dyjet, ma shumë për sheqeri, mi amara unë. Kungu i dan që ashtu, ma shumë për sheqer. Pra të ëmbël, sepse kam dëgjuar që dikush e përdorë vedem me krip, dikush me sheqer, pra ti e bën të ëmbël me sheqer. Ndosha, normalisht petës i hedhë krip, por mbushjes. Mbushjes, je hudhe edhe pak krip, pak, ma shumë sheqer. Ma shumë sheqer. Mirë, po nisim pra pa unë burko me procedurat, ulljen e brumit, edhe pasaj shufim edhe mbushjen. Po, zërë, kemi edhe, ju falenderoj edhe ju shumë, si më pranum të ftesën. Ju falenderoj shumë, pa kofi ju falenderoj. Ne me gjithë qefo e dashur, sajrë që ti të ndjesh thjesht dëshiren për ndaku bashkëneve, veç në akzon, sepse po shojmë gjëra interesante, po mësojmë prej njëri tjetrit. Edhe thashe dhe herën e kalume që unë jam bërë këtu si në shëpinë time. Pra ndaj të falemderoj pa fundësisht ty e gjithë familjes, se normalisht që edhe familja obligohen në një farë forme, s'pa ku me mbajt heshtjen. Prena kapra jeton me djalin nusën dhe dy mbesat, burin e saj normalisht, edhe mbesat e saja normalisht, gjatë kohë sa gatuajmë ne duhet o të dalin të luaj në barë, o të mbajnë qëtësi, kështu që edhe kjo është një falemderim edhe për ato dy bukuroshet. Një zënja kemi jetë shumë, përshëndesë, s'po di shumë më folë mo. Ne po një e me tash, në ndërkohë në abijë ndërmend të flasë. E në papëltu, më mujtë për ditë gatuj për dhe të vetë, për televizion në juj, për mision në juj. Shumë faleminderit. Pa për tjesë hishë. Edhe unë uroj që pas gjithë këtyre të gatit me vend një dit ti me vendos me hapë një restoran thondin. Pse ju? Sepse duosh me njës, ose me gatu nga shëpia me bërë shqitje pre gatime. Pse ju? Sepse po të shkonë bare mirë. Rëbes, une, a kesh në zvizët tre mund? Une me pa pas mundësi me nejt aty. Shërë bukë që qisha, po përdojnë shë zotë e kajtë zvizërën, kishë në arë blete une. Sene. Adin po... Qash, adi, kishë në katu, e qarë bukë aty, ishë. Kaj e që azotë kishë në hongë që si barekshë, bukë dzeta, i thesha djallit. Më nëjë shumë, thashë, unë e qeli i barekë bukë aty, thashë e kishë në katu. Po, pra, pse jo, nuk është ide e keqë edhe kjo. Po, po që, në Kosovës... Edhe në Kosovë ke mundësi një... Edhe mojë, edhe në Kosovë më bëhatë mundësi në qeli, pse jo. Hadi po, unë lëmbrumin, edhe në ndërko bisedojmë. Pra, brume, ujë, krip. Ujë, krip. Një përse shumë krip, se të manë që kjo. Dhe në këtë thënë edhe erën e kalume që ujë jene përdojrë të ftoftë kur është të verë. A s'ka nevoj pra ujë me qeni ngratë, me qeni se është verë dhe... Po, është verë. Është ambienti është i ngratë. Po, sa i. Normalisht. Mirë, po largohëm në pak që më strikë të shumë afër. Për të penguar? Ja, ja, së mosë më pengar në heqë këgjën, kërkosh, heqë më s'ki i detë. Këtë me kunguj e ke gatua edhe ma herët? Po, ja, këta me kungull, po, shala, po, me kungull, po. Dajmë të thëjnë gati. Bistë të mbasë këtë janë kungujt, bëshë, kusë janë e blejë,
E blej edhe gatuj. A e pëlqen edhe antarë tjerë? Po, edhe tonë. Bilionë shumë, shumë e pëlqej pitin me kongull. Se asë i kam qenë vetë, asë ta gatuj edhe një për këti mision. Shumë mirë, dhe unë pasa ko gjatë që s'kam hangër pite me kungull. Qka tjetër gjatë me kungull? Ta shkumit, po. A gatun diqka tjetër? A gatun diqka tjetër me kungull? Valla, muj me gatu, po. A përdor një këshu në një gjellë, ndë një ambërsirë, ndë një? Ja, gjellë, ja, muj me gatu, me kungull, shto, si thonë, kërlon, këllambojt. E përzim kungull, me to. Po, del bet, po. Mazë, ashtë të... Zime të dagujet, ala jemi është shumë kemë gatu na, ku jemi konë si dhe mëzë vajzë. Nona jemi shumë... Të me mjellë të kalamojt, mistrit, të bëni edhe me kungull, la? Po, përzinë me kungull, me... Krejtë përzinë i minimë. Po, bashkë, e që e shfazën të pësi. Bile ta shumë, se ma shumë atër përdashim, mjëllë misajnë, përdashim. E këshim ljupë, ti mojke, nona jemi ljupë të... Në atë rast, a bëhet me krypa me shëqerë? Kungulli, kur bëhet me mjëllë misri. Ma shumë me shëqerë. Ma shumë me shëqerë. Po, se kungulli më bëhëm i gjerë, në kanë si shëshëm. Se shumë, s'ka shumë se kam qitë pite me kungull për rabë. Ju, i keni edhe për disa festa që përdojnë shumë kungulli, në po? Po, kryshninje, po, pite me kungull. Pite me kungull, po. Ato i bëni me ato petat e tjerëne, apo? Po, tjerëne, tjerëne. Që i pjekni, për pare. Jo, këj. Tash do të më kashon pak. Kam provu në për një prej festave të juve. Jo të kju në festën e buzmit. Po, kam provu pite me kungull. Po, të mira janë. Pa ashtu o tas, nuk dzinët fest. Bili se dhe më qatë pite. Pra, unë shumë jaftushëm prena, po besoj, edhe tash po e ndojnë kjeshtë. Po, tash pëtajnë kjeshtë, po. E ki me masë sa kuleqë, për afërsisht i danë për këtë pite? Po, jo, da tash, nështë atë ka bullë dhe ti, për nështë atë zënë të pësia më vartë. Po, s'ka rëndësi sa bote ma e trash ma e hullë, s'ka rëndësi, ja? Shka? Pitja. Ma trash ma e hullë? Po. Ja, bon, ja, pita do të bëkan e hullë. Po, me doj sa kuleqë, a sa pita. Aha, ja, tash... Nështë anë ajo mërtë, o shka vizja, se puna kungullit edhe këtë moshat tipsi jam ashtë të. Mija i pëlqenë këto pitet me kukuj? Po, po, më shumë. Një ditë tri kam qi. Të i copa. Dullën që ashtë o mëdhen të melonë, bromin e këto, të i shazatën. E shka ishin bajatë edhe ma mirë. Po, sa mirë është kur e hajnë krejt një të mëshem, e s'ka nevoj me nda. Ja, po, hajnë. Prena, nuk i dija kemi bisedu se u bënd disa emisione tani, a ka pas në njerë e ndë një ushqem që t'ka dështu, që s'ka dalë mirë? Për zotër, jo. Jo, se m'ka dështu, kërni, ishë, këtë mirë m'ka dalë. Cila është ajo që e bënë mas me qifi? Se unë e këta kapi, punën e kapi me shumë vëmendja, dini apë shumë vëmendje. Shra zotën, shka më thonë. Qka bënë t'i kështu me qif? Me qif? Valla, këti baj vish flinë se baj me qif. Vesh flinë jo. Jo, flinë, ndo këtë vakarrem shumë dhe flisë. E di me bënë, di me bënë këtë, po... Dishka së më shkën përdojë, tja atë këti bajnë. Tja dhe ashtu në drenisë quëtë vakarime. Tja ti banë gjithë denuncia për i saate që atë flitë. Po, mesaj, a? Mesaj, gjithë dhe në borë mesaj. Pra nusja e pas ka rendin e flijave. Që atë tonë se tja, këtë, s'pitemi si t'pite ose më zidi, shka... Okej, ja. Ti ke gatu edhe ke qenë vajza? Valla, kam gatu i që bashper, ja se njona nuk në leke, e të kësi ju delë për honsh, mire kësh pas. Hajtë njona të kësi ju delë për honsh gatimi. Jo, më shumë, më për më mësu, po, kam gatu, më mësu, din. Më sëmë pas nivoj më mësu dikoshe, diku ka marrë nëse. Po. Kur ke arë nëse, ke gjithë djerë? Po.
A ke fillu me njëherë me gatimet? Qa, zotë, me njëherë me i fillu me këmete. Dje, kam ba 3 muaj, ajo. Fillu, tha, ma hi me gatu. Ha, bëshëm. Po dhesh me furia, sa kur gjallë dhesh me mëngu, me hi me gatu. A ka pas, sa veta kanë qenë? A keni qenë shumë njerëz? Kam pas, po, po, konetini, kam pas. Dhe koneti, burri jem, vjeri, vjera, konata, konatit malë. Așa, în zeitor așa jetan me bord vete. Ja. Pra u bën kulaç të deresat të shuën? Deresat të marri, ta, shumë nevi sot të marri, ta. Mbushjen. Pa kryp. Pra një lukë sheqere gjus kryp. Po, gjus kryp. Një kësi e hojnë të gjenë, shaj. Ajk. Po. Të njelmë, pra. Ose kush ka mazë edhe... Edhe me mazë, po besoj që i bëjnë? Po, po, bata me mazë, me shpo. Me mazë, bata. Shë dhe këta. Edhe një ajk tjetër shmandë, pra, që... Po. Jemi mësu me i thonë. Po. Dhe da di ma mirë, ma sheshme. Pra kungulli është prej edhe është po, gry me lukë. Po, kam gry me lukë, po me lukë. Okay. Me lukë. Ja se në ndë dëshysh bëhatë shumë adin qullë dëshysh bëhatë. Po, qullë. Kungulli ri, taze. Nuk i ke zi as kushe? Ja, ja, ja. Ska nevoj së është i ri. Normalisht kur është i vjetër a duhet mu zi? Po, ku dhe i vjetër shumë po duhet pak. Se jetë asaj papjek. Edhe pak vaj, edhe mbushja është gati. Pa, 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 pa. Kjo mbushja dënë pak ma shumë i ndyra? Po, kjo dënë pak ma shumë, ja shumë fort. Ja se del veltën, ja shumë, nuk dënë shumë. Një farë masë, do të me ditë masën, mirë. Normalisht, gjithë këtë mbushje nuk na shkon krejtë për këtë pite? Jo, nuk shkon, nuk shkon jetë, që sa petë. A mund është me rujt këta përcaj në ngrilje thellë? Po, po, që asë në frezër, që asë atje nga jetë, e që asë tjetë ditë. E kam ditë që nuk shkanë këtë, po me lënë kunglin, pa gry, të thesha po më prejshë, ta nëjësën. So greva këtë për jeri. E këtë gatë shumë bësë? Po. Ata kur do më shqitvite, të mërë mëllë, e kam nga shumë. Sheqerin po besoj mundeni edhe me provu sa po, ka po. Sa dën i ëmbël. Dikush në shtatë dën pak ma shumë, dikush ma pak. Edhe prena po vazhdon petat me i hap. Pra mjaftu shumë është lëshu brume. Po, po. Po, ku ma thënë qonë, zënë e kemi e të tënë këtë zërë. Edhe mbushja është e gatshme. Pra po vazhdojnë me i hapë petat. Prena. Sa letë po të shkojnë në urtë me i prena. E nësu, që që që... Që që jetë. Që më jetë. Ishme të lojsh në dyorë, shumë kam qitë pizë, zotër me ka dy për heri i qeqa. E konë të mija vëgjani, të rrit, hajshin, zotë me ka dy pite, një me kepje me qështavë, qeqshim. A ke përdur për dishka tjetër të lusin, a vesh me gatu? Shka me të lusin, kanë ishme rajdika. Ja, ja, s'ka pa, s'ka pa në vëjtë. Kur në ndëgjën, dikush të të përpërpovojnë dhunën. Ja, ja, kjo nuk e ka përdur, ta marë mi jam shu, po pak me i finisë u fmit, mi u lakë mu. Një kam thonë, një këtë shatë jese, hangë të lojë s'ka esë. Ja, për zotë, të mija, shalë ma përmenin. Djelë të kajtë nënë, ki gatuk shumë e kinë, në ki majtë, po nënë një gjë, ajo kam bon, dhe mjë rritë të dashtë, tash.
patë 3 dje me një vajzë. Po, 3 dje me një vajzë. I mund të jetë gjatë. Më thënë, fëmija, po, më ka pa dek 2 mosh. Po, la zoti bën, ke falim një zoti. La, e la hysën, petë ma la. Pa. Pra, nuk e lute petën se i ke hedhë vajatë? Ja, ja, s'ka nevoj, këti ka hajën ta, kejnë. Do t'mja shkepa, dhe ima se me ta trofqa, trofqa. Do t'mja shkepa, dhe bukur mirë. Prena, me lakrat bardha, mm-hmm. qëtë pite? Alla radhë, zënja ke pite. Nuk e pëlqen, nuk, ja? Nuk, unë, ja, si pëlqej. Hishja me lakrat bardha, ja. Po, ju e përdorni me gjithat me lakrën, po lakrën e kuqe, kështu ose e zini lakrën, apo si po, për pite? Për pite, po zin, po për rallë, rallë asë një shbala, zi gjanë. Kam e shatës, se kam përdojrë. Me kungull, me të mlonë. Qëtë bërë aksesita, po. I hajnë, pi hajnë tanë. O, bërë e kënë e herës kalume që e keqit. Po. Êshtë, vërtet ishte për mrekulli. Mënyra se si po i t'hollon pet, po duket sikur me petat e pjekura edhe kjo. Po t'hollon shumë t'holla edhe e kanë atë fortësin sikur me qenë pjekur. Po, që është. A ke gatu ndë njerë kështu me pet të pjekura? Po, me pet pjekura është pite kështu edhe në shtrume, kështu sa me rrath në... Nuk ban, shto shtrumë, bëni pramë këna shtoqa si pite me hash, shto me hajt, që se hajt dhe maze, që shto djathë. E ku i pjeka do? Shumë i hajt, shumë pa e, shto. Shumë i hajt ma në ata, pite të dhe mbatë, shumë i hajt. Unë ja pite ku të kam hajt, ose dishka zjena, unë hajt thata, në gojës, nuk ishti. Smoj. Ti pite po han e po gatun shpesh, po nuk e di ku po e len atë brumë. Së tjera. Po... Heci. Hece, do është asë... Hece, dhe asë heci shumë. Ku e cë, deli ashë kështu? Dalim, shkojmë. A ke ndo një grupë kështu që delmi të kemë? Ja, ma, ja, ja, është mire të jemë. Dalë, shkojmë, rotëll katonit dhe ishit, kemë kishën aty, nalëm, po shojmë. Në qëtë ditë e kemi antë? Pa, pa, është gjakë shumë, po. Dalim, sa mirë, po. Flanë, dalim. Shumë mirë që delin se edhe i kushtarës i shëndetit, sepse për mene qenë këshu vitale si që je, është problematike edhe me angër bruma edhe me qenë vitale. Pra e cjat ndimon, po, hecim, me i humbë ato kalori që i hanë, që i fitan duke i ngrënë. Unë më është këtë shka më të dikon lartë, unë është... Sipin kërë bërë me pasërsh për zote kërë e në barë. Në në klinë që i kam, e zdo kërë. Isë s'kam që. Sa kilometra për afërsisht i ka klina këto? Pasha zote me tre me kilometra, nuk di. Një, një zëtë të dejnë 30 minuta shkoj në klinë. Unë shkoj në klinë për vejdi. Nuk i, ka dole shkoj. Nuk i, duhet me i pas 5 kilometra, sigurisht. A zote së di. Që që ati vishë më në ratë rajë. Ke provu të njerë mënyrën tjetër, veç me i shtri petë me këtë? Po, vishdo të mi pjek petët, po, mi pjek. A, pa pjek? Ja, pa pjek se kam provu, se mi pjek, po, për të shkonë. Pra, gjitha pitët që i bënë, nëse si pjek të i bënë rrath, a? Po, rrath. Nuk e më rrath e ka, dhe në shumë, ma mirë. Po, me mbushit tjera, a i bënë me rrath edhe me mbushit tjera, gjithmonë? Me kasë, me që si halte... I bajnë me qështo me rrath, me rrath i bajnë.
Prej nana unë bu Shqipsi, a? Po, mosh. Po, kry. Edhe furën e kalëshu. Tërpe li me vajnë kryt. Por me ungro, duket kështu e bute. Besaj që edhe e shkrift ka medal. Besaj si po. Pra, ka aty mbushje edhe për dy pite. Po, po, la një dy pite është lirë, ndalin. Se këto kem kungën më njerë, adi, se nuk e... Qes me të rastën e kam qenë për ndalin. Pak shkreft, adi, dhe në mirë. Normalisht për ndo një tipsi pak ma të madhe. Po. Furra është duke ngro. Po, vishër ma, ngro, shishër ma furrë të ngro. Në 250 gradë si zakonisht. Po. E, nuk e ullë ma temperaturën, në janë kështë. Ja, ja, që është ala. Kemi përmend disa herë që e ka furrën automatike, pra. Po, automatike, kam, së më edhe të regon kur është ngrohë taman, furra. Po. Edhe tash veç e shohim kur u pjekë. Pra, s'kemi nevoj me e ja. Me orë caktume, ja, ja. Duket këtu. Ja, të që ta shojmë që u kush, u hërëmë. Po, s'ku që edhe mas një vazhdojmë me procedurat, edhe procedurat e ngrënjes, se s'ka ma tjetër procedura, prej që kanë ambetet neve me pasu tavolinën me bogati po. Për ushqim, edhe mas një me prit dërisa të piqet pitja edhe me shiu e me shiu. Edhe këtë pitën mu jam e hongër edhe në vend ambëlsirës është e ambëls. Prena, si duket pitja u bë, a? Po, u bë, se kemi edhe më në fund të bë. Super ngjyrë. Po, ta manë është pjek. Po, e ndalim furën. Po, mirë. Edhe shumë mirë, është pjek një trajtëshëm, edhe shumë bukur po duket. A e lakë, a që ka bëna? Ja, ja hesë, lakë i qështë, ja, ta është sa të pak më fëtjo. A se mbulon, ja, as kur gjë, ja, hesë. Ja, vetë zbutet. Pra, zbutet, nuk jetë e fort. Ja, ja, sa zë të ponë, pa të fishë. Po, se zakonisht i shojmë, dikon pak i lakën, pak i mbulojnë. Zakonisht nuk i lakë ti. Ja, unë ja, dhe si lakë, rallë. Ja, ta me kongën, ja, se me mba me lagë. Pa, pra, veç e lënë pak muftuf, po. Dhe taman sa të e regulojmë edhe tavolinën, po, dhe s'kemi po. Qka, thjesht dojmë me shiju pitën, nuk kemi nevoj pa, me... Pa, e pak, ka, se pak që do. Me vendos gjanat të tjera, dojmë me pa pitën, me shiju, me pa se në ka marrë madhe për këtë shijet kongën. Edhe për sa të asu e bona, pitën me kongën, se... shumë faleminderit të dashur. Pra po e shtrojmë tavolinën, po i marrim pjatat, derisa të ftohet pitja edhe shumë shpejt do të gjindemi ulur këtu, duke e shijuar këtë drekë të këndshme bashkë me prena. Pra pitja u ftof po besoj edhe tash po e prem prena. Edhe vërtet është zbut. Po pa, zbut, ka njës më zbut mirë. Dhe ka një shikja, kështë prajet? A me si të zauna fila? Po. Provojmë pak një rrëth, ta shofim. Mjaftë, është. Përse endë është në cikë normal. Në cëtë, po. Aje, po atë. Në cëtë, po ndë shaftohet ma shpejt, kur të është në pjatë. Po, që është në sa i ftiofet ma shpejt. Se është e butë, normal. Të. Edhe që të mbushin të amarë, se... Marim ka pak njëherë, pastaj këtu e kem të pësim... Marim satë në hahët. E dalit, më së vëndë. Mirë është.
Mish, pra, jemi ullur në tavolin bashkë me prenën, edhe po e presim pitën, në fakt po e presim, është ftohur pak, pitja me kungull të freskët, pra kungulli i ri, ose ndryshe kungullur. Kungullur. Dhe nëse eventualisht dikush e sheh që flokët po më valviten, dijeni që kemi këtu një fresku e sajri, sepse përveç temperaturave të ngrohta që janë këto ditë në Kosovë, është edhe është bërë edhe vap nga, normalisht nga furra që është pjek pitja, kështu që thjesht jemi duke u freskuar, edhe duke provuar këtë pite, që do ta provoj shumë shpejt, sepse i thash edhe më herët prenës që më ka marrë malli me shiju një pite të tillë. Pite me kungull e ëmbël, e shishme dhe e butë. Kur e nxori nga furra prena, më bëri përshtypje që as nuk e mbuloj e as nuk e lagi pak, por vërtet që ka zbutur mjaftueshëm, edhe pa e lag. Kështu që gjithmonë falemnderoj për këtë punë që po e bën për neve. Edhe unë uroj që ju familjarisht ta keni shëndetin edhe ta keni gjithmonë sofrën plot me bereqet. Faleminderit zonja Kimete. Edhe ty të uroj shnet me këtë punë se ki, përgëzoj shumë për këtë emision si për banë në për shpia, në për në për kra, për të falenderoj edhe herë pa kofi heqë edhe ka më monin lënë beken. Shumë faleminderit të dashur. Edhe kush në shikon një përshëndes tonë. Shumë faleminderit. Uroj gjithmonë ta keni shëndetin dhe gjithmonë kështu të jesh krenare me fëmijët e pasardhësit e tu, edhe të jesh pozitive tan jetën siç je. Kështu e ëmbël dhe pozitive. Të shkoft jeta ëmbël gjithmonë. Pozitive, do të më kanë daj pozitive. Sonja Kimete. Jo, jo gjithmonë gjithë njerëzit janë, por nganjëherë edhe njerëzit ndikohen nga rrethi, por ti ne ke një veçanti, si kur nuk ndikohesh shumë nga rrethi, thjesht bën mënyrën e jetës tënde. Të admiroj se kështu duhet të jetë një grua e fortë. Vërtet çfarë kjo bën. Ju falenderoj shumë. Dheve, ju përgëzoj, di gjithë i përshëndes. Shumë faleminderit. Miqtë mi, pra tek prena jemi në Klin, ndeqt Klinës. Dhe unë ju falemderoj që po ndani kohë dhe po na përsillni çdo të shtunë me programin tonë pra në kuzhina jonë. Kuzhina jonë gjithmonë është edhe në kanalin tonë në YouTube, pra DTV Official. Shifeni aty se i keni të gjitha gatimet. Shumica nga ato janë tradicionale, sepse qëllimi dhe synimi i këtij emisioni është që t'i ruajmë këto vlera tradicionale të gatimeve shqiptare që kemi. Pra, mos ngurroni, ju që dëshironi të ndani një recetë me neve, na merrni në numrin e telefonit apo na shkruani që shfaqet gjithmonë në ekran gjatë emisionit Kuzhina Jon, dhe ne pa pretendë vim tek ju dhe gatuajmë bashkë, edhe ju ndihmojmë, edhe hajmë bashkë, edhe shfaqim diçka të bukur shqiptare. Gjithë mirat, shumë shëndet, miru pafshim të shtunën e radhës.